Zarë zi kalove. Bëmi pyetje? Okej. Okay. Një sekond. A jeni dakord me atë që tha Rama? PS është grua, ndërsa PD është burr bixhollxhi. Pyetja është kjo. A mund të ketë një bashkëqeverisje? Apo nga krevati? Pushteti kalojnë të gjitha. Me Rama ja fut kot aty, se ja fut kot, po për zotin. Kështu që edhe ajo bashkëqeverisje ndofta mund të ketë ndaj gjë. Mund të ketë bashkëqeverisje. Mund të ketë. Politika është kur. Ka të më folë me atë. Është në poshtër, ha? Ma më mirë fare. Ha, gjo. Po të me minojnë për poplin, dhe ishe bot 30 vjetë për para. Që boj qyshën 92-shën. Së me për poplin, a i me për vetën. A i këti për vetën, ne... O për dëja, tha për për dëmë që është si burë që losë bëgjës. Edhe... Da shvitojnë të shumë, sa për boj gjë për mund, thash. Po të ishim për poplin, ishim boj qyshë 30 vjetë për para. Për mendimin tim, për dëja, ka aftësit më kuruse për të zhidhur situatën në vend. Ashtu, ha? Po. E kuptova, ju thonë, për mi, a mund të ketë një bashkëqeverisje? Po pse do kemi një bashkëqeverisje? E kuptova. Ju po thonë jo, mos jo, jo, koalicion, pa, he? Pa. Jo, koalicion, po, koalicion i djath. I djath? Po. Ai nuk është kryeministër për mendimin tim. Nuk është, ha? Ai është njëri pa shkollë. Se të jetë një njeri me shkollë nuk i bën këto vepra, nuk i thot këto budallet që qyshi thot ai. Po ne e kemi votuar atë. Po tashi është një shprehje, nga i thati digjet i njomi ose nga i njomi digjet i thati. Ti kuptoj vetë, me çfarë kuptimi është? E kuptova. Nga budallin digjen të mëshpi. Pse të digje mund çaj më i mençur, ti çaj më i mençur, ai që është më i mençur? Jeni gazetar dhe analistat më të dobët në histori botërore që përçorëntonin gjithë analistët gazetarët në botë. E kuptoj. Tu është epiqendra gjithë poshësinave. Loja këtu është edhe koronës e gjithë, se këtu nga Ekuadori vishin këtu banan, nuk shkoshin kin. Ku është bëllu këtu e Skobar i Europës, peshku vogël, peshku madhë, edhe komunikimi me kin e bon këto dhe makineria masone gjemane, që komandon Merkel si ku dhe loja shumë madhe, dhe analist qa do me thonë demokraci masoneri. Tu i Ramës për Samutë. Ashtu, e? Qa asaj, asaj. I sojën të tjilë falët. Si Lulli, si Rama, si Salio, si Kukta, i sojën të tjilë. Po pëse falë? I bustër i kapelë. Këta nuk venojnë për bashkë qeverisë, këta venojnë për djetë. Për djetë. Respekte! Rama, unë e kam pas komëshi. E është një rrugatë të sështë për këtë popullë. Po me mund këtë që një kejta që është bëri mirë? Ja, së betë derë ngellet derë. Po mja, mund t'ket një bashkëqeverisje? Ja. E dojti i fryu njëherë pilavit Luli, ke qadra. I fryu, ha? Kse radhe po i fryu e hengrin pit. E kuptoha. Qa fjale ishte kjo? Fjale banale. Respekte.